Jo, pra miq të pas mëngjesit, vazhdoni dhe më tuqet të qëndroni me ne. Faleminderit edhe njëherë për të gjithë ju që keni përzgjedhur të kaloni këtë paradite së bashku me neve, ndërkaq për të gjithë të tjerët që pak më vonë janë inkuadruar, pra jeni me emisionin e pas mëngjesit në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi shoqëruar kështu nga ora 10 ditës së sotme për të vazhduar shpresojmë shoqërimin tonë deri në orën 13. Jemi fokusuar tani tek rubrika e radhës që ka të bëjë me të ftuarin, në fakt theksova edhe më herët për ditën e sotme me të ftuarën. Do flasim për një temë të bukur, do flasim për leximin, do flasim për biografinë, për përvojat jashtë shtetit, studimet jashtë shtetit, edhe shumë çështje të tjera. Nuk do të zbuloj më tepër detaje, është privilegj dhe kënaqësi që të kemi në emision studentën e quajtur si Artina Zeqiri. Përshëndetje Artina, mirë se erdha. Përshëndetje, mirë se vjen Ariana. Është kënaqësi të kemi këtu për diskutuar për çështjet që kanë të bëjnë me studimet, për çështje të ndryshme që kanë të bëjnë me shoqërinë, me të rinjet, por fillimisht përpara se të flasim për temën në fjalë, mund të na flasish pak në pikat e shkurta për biografinë tënde. Do të thonë Artina, ku lind, ku rrit dhe ku shkolluar. Okay. Atëherë, unë jam Artina Zeqiri, jam studente, priardhja ime rrjedh nga fshati i Gjepqishtit të Tovës, ku kam lindur aty, por realisht kanë 19 vite që bashkë me familjen jetojnë atë Tovë. Sa i përket shkollimit fillor, është një miks shkollash, nga që unë kam filluar shkollën fillore në Nain Frashëri, kam qenë aty deri në klasë të 5, dhe më pas jam transferuar në shkollën fillore Liria, në Tetovë, ku dhe kam përfunduar aty. Më pas kam filluar shkollimin e mesëm në gjimnazin e Tetovës, në degën matematiko-natyror, dhe tani jam aktualisht studente në Fakultetin e Biznesit dhe Ekonomisë në Universitetin e Evropës Juglindore. Fillojmë domethënë dal nga hapat e parë. Dimë që edhe hapat më gjigant fillojnë nga një hap i vetëm. Flasim pak për sa i përket fëmijërisë tuaj. Do çfarë mbani mend më tepër, çfarë ju kalon më tepër mbresa gjatë kohës së fëmijërisë, cila ka qenë, do thoja, ajo këshilla e parë që keni marrë për krahja nga prindrit e këtu me radhë. Vërtet. Unë mund të them që kam pas një fëmijëri të zakonshme, si çdo fëmijë i lumtur me një gjirë familjar të begat, do thoja. Kam pas një fëmijëri të shëndosh, do thoja ku kemi kultivuar vlera siç janë sinqeriteti, transparenca, ndeshmëria dhe mbi të gjitha puna. Prandaj falenderoj Zotin dhe mbi të gjitha familjen time që më kanë ofruar një lloj ambienti të atill. Kurse sa i përket këshillave, ajo dije që këshillat janë të shumta nga prindërit e sidomos nga gjyshet e gjyshit. Unë i përshëndes dhe realisht i falemderoj shumë ata, sepse ato kanë një rëndësi të veçantë tek mua dhe realisht kanë kontribut në atë që unë jam sot. Do doja që të përmend një këshill që gjyshja ime ndjerë gjithmonë më thonte. Ajo nuk jeton më, por realisht fjalet e saj mbesin të pavdekshme tek mua. Ajo më thonte që gjithmonë me nanën të jesh e drejtë dhe të ecësh në rrugë të drejtë, sepse në këtë lloj mënyrë do të mund të arrish sukses. Prandaj dhe unë mundohem që të ecë asaj rrugë. Dhe shpresojmë që të arrish sukses. Faleminderit. Artina, përmendëm kohën e fëmijërisë, koha kur ajo dhimbja më madhe do të thoja është kërvishtja gjujnit, apo njëkohësisht edhe ai problemi apo vështirësia më madhe të vizatohet pa dalur nga vija. Vërtet. Kjo është çështja që ka të bëjë me fëmijërinë, secilit prej nesh edhe realisht ndonjëherë edhe na mungon kjo kohë. Në fakt, ndoshta kur kemi qenë më të vegjël, kemi menduar që sa më shpejt të rritemi, të bëhemi student, të punësohemi e kështu me radhë, por në kohën kur rritemi, dëshirojmë dhe kuptojmë që familia ka qenë gjëja më e bukur. Në fakt, këtë ditë pash një video shumë motivuese në internet. Shtrohesh të pyetja se pse gjithmonë kur jemi të vegjël jemi aq këmbgulës dhe ja arrim qëllimet, dhe në momentin që rritemi më pas distancohemi dhe shpeshherë dhe gjërat të cilat janë të mundshme nuk i bëjmë të mundshme, nga që frigohemi ose qoftë gjëra të ndryshme, faktorë të ndryshëm që nuk mundemi. Dhe kishte mesazh shumë pozitiv që mendo sikur se je përsëri fëmijë dhe mendo përsëri si ke vepruar atëherë, vepron një lloj dhe tani. Ashtu, shpresojmë të jetë të tillë, të jemi të tillë. Në fakt, përveç kohës së familjes do doja pak tani të kalojmë domethënë në kohën e studimeve. Besoj që është periudha gjithashtu më e bukur përveç familjes tani, që mund të ketë një individ i caktuar. Si mund të na përshkruani kohën e studimeve? Është koha apo periudha më e bukur edhe për juve? Realisht është periudha më e bukur. Ndonjëherë dhe nuk jemi të vetëdijshëm që është periudha më e bukur, mirëpo në shumicën e rasteve marrim dhe komplimente nga të tjerët, që jetoheni, punoni, mësoni, sepse realisht periudha është më mire jetës suaj. Unë mundohem në njerë që të distansohem nga gjithë shka tjetër dhe të shqyqoj pak të përdorat mekanizmin zoom out dhe të shqyqoj gjerat nga lartë dhe mundohem që të shqyqoj. Realisht të jesh student është një privilegj që jashtë zakonshëm. Tani do të flasë në gjuhën e studentve në përgjithësi dhe jo vetëm studentve në vendin tonë.
Realisht, je student dhe të kesh një yll të matë në balë, të kesh një loj privilegjit të jash zakonshëm dhe mi të gjitha një loj autoriteti nga të gjithë njerëzit. Êshtë e habitshme se si kur shkonë për institucione ose qovë dhe tako njerës të rrugë, njerës më të vjetër, dhe në momentin që ti u thua që jam studente, t'japi një ndjenjë të jash zakonshme dhe thua, se valë ndodhë kjo, realisht, pyet vetë vetën. Dhe paka shumë ndoshta përgjigje e kësaj është që gjeneratat më herët, ndoshta kam pengë diçka, nuk e kam bërë ashtu si që duhet, ndoshta nuk kam pasur mundësi, prandaj mundohen që ne vetë në ngrejnë në pjedestalin më të lartë që ekziston, në japin më të mirën që dhe ne vetë bëjmë më të mirën për ata që ndoshta të ndryshojmë diçka. Po, mi që përmendëm gjeneratat e kaluar, Artina, po të bënim një komparacion, do thoja, po një krahasim në mes të kohës studentve, sot që studiojnë edhe atyre që kanë studiuar në të kaluarën, për shembull prindërve tanë. Do doja pak të flasim për dallimet dhe ngjashmërit në këtë drejtim. Mund të thuash në fakt, Ariana, më falë, për nuk kam jetuar në kohën kur kanë studiuar prindërit e mi, edhe njëta është edhe për mua, por besoj dhe di që ka disa nga kujtime që ua kanë treguar apo që keni lexuar për atë kohë. Do thonë, të shohim pak dallimet edhe ngjashmërit në këtë drejtim. Është e vërtet. Unë realisht kam shumë qef të dëgjoj histori nga më të vjetrit dhe shpesh herë me qenë se dy gjyshrit e mi kanë qenë më simdhënës dhe realisht e kam përjetuar atë jetë studentore së bashku edhe me dy prindërit e mi. Shpesh herë më tregojnë se si ka qenë më herët dhe ma përshkruajnë duke treguar që realisht kushtet kanë qenë të jashtëzakonshme, do të thonë nuk kanë pas as pak kushte ashtu siç kemi neve sot. Por përsëri kanë ndjet një lloj kënaqësie dhe kanë pas një lloj satisfaksioni dhe atëherë. Unë mund të përmend që shpeshherë më treguen prindërit e mi që kanë qëndruar në banesa të vogla me kushte as pak të mira, duhet përmendur që dhe kushtet financiare nuk kanë qenë ashtu si që janë sot, por disi kanë bizotruar sinqeriteti, transparenca, mirësia, dhe mund them që ndoshta njerëzit nuk kanë qenë aq materialist sa janë sot. Realisht ka dallime të shumta, për shembull të flasim lirshëm, është për të thënë që më herët ndoshta prindërit tanë, studentët, më herët janë ulur dhe, po them, kushtimi i shtimerët, kanë bërë llogari matematikore, si do të ecin me financat mujore, kështu me radhë. Kurse sot nuk gjen dot studentë të cilët flasin për çështjen financiare, sepse e ndjejnë si kompleks. Do të thënë, shpesh herë nuk zë faj mirë po, ndoshta gjërat më tepër i shohim në aspektin material se sa ideal, duke pas parasysh që unë jam tip që përkraj idealistët. Me gjitha të unë shpesh e bisedoj këtë gjë me shoqërinë dhe them të drejtën kam përkrahje, me që jam dhe aleate e kohës, kur kanë studiuar prindërit e gjyshrit e mi. Me gjitha të ka dalime. Do të përmend vetëm disa. Për shembul, më herët ndoshta studentët janë djerë student dheri në momentin kure kanë marë diplomën dhe më pas jo. Kurse sot nuk është një gjithë tilë. Neve kemi njerës të cilës studiojnë dhe janë studius gjatë gjithë jetës të tyre, sepse është e nevojshme që të hapërojnë me kohën. Ndoshta më herët studentët ka qenë më pasif, kurse tani janë më aktiv, për shembull, ligjerime, gjithë shka tjetëri kanë ndjekur me vëmendje, por dhe duke i përsëritur profesorët, kurse sot janë më hulumtus, janë më kërkus, teknologjia gjithashtu e bën të vetën, kur më herët ka qenë luks vetëm profesorit të kenë ndonjë teknologji të avancuar dhe studentët nuk kanë mundur që ta përdorin, kurse sot ajo është diçka shumë e nevojshme. Po, do të thënë, këto janë edhe ngjashmëritë, por edhe dallimet që kanë në mes të kohës të studiuarit dikur edhe sot. Dhe mund të them që një nga ngjashmëritë është dhe literatura, fatkeqësisht ose fatmirësisht, ne ende përdorim libra të cilat janë përdorur në kohën e prindërve të mi. Unë nuk jam kundër tyre, sepse ato janë baza të gjithë shkaje, mirë po besoj që duhet hapërojmë kohën, duhet që normalisht, pse më zhvillojmë dhe neve një shkencë e cila është aktuale, marim me kritikat e shkencëtarëve të cilët momentalisht, do me thënë, veprojnë, sepse vetëm në këtë lloj mënyrë, ndoshta do të mund të ecim përpara. Po, Artina, përmendëm çështjen e studimeve. Dim që ti ke qenë e përzgjedhur edhe si studentja në programën Erasmus. Besoj është në interes të masës, do të thënë interes shikuesve, por edhe mua personalisht më intereson çfarë në fakt programi është ky, çfarë ngërthen në vetë ky program i tillë. Është vërtet. Realisht programi Erasmusit është një program i formuar nga Unioni Evropian. Është një program i cili ka të inkuadruar rreth 33 shtete të botës. Është një program i cili është formuar si rezultat i asaj që ka për qëllim shkëmbim studentësh, promovim studentësh dhe studentët më shumë
do thoja, inkuadrohen në këto program çështja e avancimit të gjuhës, njohje së kulturave të ndryshme, njohje me njerëz të ndryshëm, sepse realisht jep jo vetëm një përkrahje në aspekt dhe një ngritje profesionale, por realisht paraqet dhe një ngritje në aspekt personal, social dhe gjithçka tjetër. Është e rëndësishme që thuhet se nga statistikat që janë bërë në vitin 2012-2013, rezultojnë diku në 270.000 student të cilët kanë marrë pjesë, gjithsesi kanë qenë të shkëmbyer në universitete të ndryshme. Ekzistojnë marrëveshje në mes universitetesh dhe gjë që e bën dhe më të lehtë për studentët. Realisht, ky program në buxhetin e tij ka diku në 14.7 bilion eurosh, të cilët ndajnë për studentët, realisht bursa, varësisht kohës gjatjes, një semestr ose një vit jashtë shtetit. Po, dim që ju keni studiuar vetëm një semestr, ashtu i keni përzgjedhur që studioni. Cilat janë benefitet apo përparësitë të studiuarit jashtë shtetit që i keni parë, domethënë edhe nga afër? Unë realisht kam pas fatin që t'jem e zgjedhur si exchange student nga Universiteti i Evropës Juglindore. Shfrytëzoj rastin të falemderoj Universitetin, dekanatin dhe zyrën për marrëdhënie ndërkombëtare që bashkë me një shoqe time na ka ndihmuar për përgatitjen e dokumentacionit dhe gjithçka tjetër. Realisht të studiosh jashtë do të thotë shumë. Mjafton. Pikë së pari duhet bërt një pyetje. Çfarë vendesh janë ato ku shkon nga vjen? Realisht bëjmë një krahasim në mes Maqedonisë dhe vendit ku kam qenë unë në Gjermani. Dhan kemi një dallim të jashtëzakonshëm. Nuk është që e them unë, por dhe nga statistikat, për shembull, të marrim shembull GDP-n për kapita që është një ndër tregusit kryesor të standardit. Në Maqedoni kemi diku rreth 13.000 dollar dhe në Gjermani kemi diku 46.200 dollar. Jo të tregon se realisht standardi jetësor atje është shumë i lartë se sa tek neve. Është privilegj të jesh sepse shef mënyrën e funksionimit të një sistemi të mirëfillt edukativo arsimor. Është një mentalitet krejtësisht ndryshe dhe thjesht ndjehesh krenar që jeni një shtet evropian dhe funksionon ashtu siç duhet të funksionon, ku institucionet funksionojnë në mënyrë të drejtë, ke rregullshmëri, ke ligje, përpara ligjit të gjithë janë të barabartë dhe nuk ka korrupsion dhe ndoshta ca fenomene që i hasim neve këtu. Domethënë ky është edhe dallimi në mes të shteteve të tjera dhe shtetit. Duke dashur të përmend edhe diçka tjetër që Gjermania ju ofron realisht studentëve një përkrahje të jashtëzakonshme, gjë që neve nuk e kemi në vendin tonë. Për shembull, ka 450 universitete, të cilët janë të akredituar në 17.500 programe për studentët. Kjo është një mrekulli, realisht kesh mundësinë të zgjedhësh në mes programesh, është diçka e jashtëzakonshme sepse tek neve realisht të flasim drejt janë ca gjëra të kufizuara. Dhe përveç asaj që Gjermania, në Gjermani realisht ekzistojnë organizata të ndryshme, duke marrë për shembull dhe Akademinë Gjermane për shkëmbim studentësh ose ndryshe e njohur si DAT, që ofron bursa, ndihma financiare për studentët. Realisht atje është shumë ndryshe, ka shumë siguri, ka shumë përkraje për studentët. Dhe mbi të gjitha, transporti publik është falas për studentët në qytetin që ata studiojnë. Dhe mjafton vetëm të tregosh ID-n e universitetit dhe ke zbritje kudo që të shkosh, sepse je student. Mjafton të thuash vetëm jam student dhe si shtash me herët, ke një autoritet jashtëzakonshëm. Ke një privilegj, po. Realisht. Artina, për atë se sa ke pasur përkrahjen e profesorëve, mësimdhënësve atje, ne dimë që kemi diskutuar domethënë edhe paraprakisht edhe më ke treguar që ke mbajtur edhe shkrime. Unë do doja që të lexosh një nga vargjet, në fakt ose prozën, cilën ti e ke shkruar gjatë kohës kur ke qenë atje, përsa i përket çështjes së përkrahjes, mbështetjes së vetë profesorëve në këtë drejtim. Për para se të lezoj një pjesë të asaj proze që kam shkruar atje, ndofta do duket në shikim të parë si një ditar, por është një lloj proze që unë jam munduar të ndërthur me satir, shpeshherë në mënyrë direkte, shumë shpesh në mënyrë jo indirekte, që të shpjegoj realisht si ndodhin fenomenet atje dhe të bëj një lloj krahasimi. Unë pikë së pari do të përpara se të flas për profesorët atje, do doja që të falenderoj jashtëzakonisht profesorët ku unë studioj në Fakultetin e Biznesit dhe Ekonomisë, konkretisht në Universitetin e Evropës Juglindore, sepse neve jemi fruti tyre dhe realisht përveç se kam pasur një lloj misioni themi profesional ndaj neve dhe përgjithësi kam pas dhe një misioni kombëtar dhe gjithmonë janë munduar për ngritjen e studentëve. Realisht janë një ndër
janë profesorët më të mirë që mund të ekzistojnë në Republikën e Maqedonisë. Nuk po them për ta hiperbolizuar, megjithatë është e vërtet, duke marrë parasysh ja neve në fakultet kemi profesor doktor Rufi Osmanin, profesor doktor Abdulmenaf Bexhetin, profesor doktor Narcis Selimin, Neçbi Veselin dhe shumë profesor të tjerë, të cilët realisht kanë kontribuar shumë tek neve. Dhe duke mos dashur që devijoj nga tema, megjithatë është për të thënë që institucioni në cilin un studioj ka kuadër të jashtëzakonshëm dhe është një ndër institucionet me standardet më europiane që ka Republika e Maqedonisë. Për të kthyer atje ku folëm më herët, kam kënaqësinë të lexoj një pjesë të asaj që kam shkruar. Kërkoj falje, do t'ju marr pak kohë, megjithatë, shpresoj që të jetë interesante. U futa në fakultet. Gjithkush kishte nga një sendviç, kafe, ujë, laptop, telefon, bushse baterish, atlete dhe çelca të dririt të biçikletës. Thash me vete, mos vallë pa dashje kam hyrë në menze, por jo. Isha në rregull në amfiteatrin që do të ndiqja ligjëratën. Filloi profesori. Nuk po ndale me të flas për teknologjinë që kishin, sepse do të më merr shumë kohë, por po vazhdoi për atë që gjithkohës do të dëgjoja një anglisht e alladaneze. Profesori ishte me origjinë nga Danimarka, ishte një rish kënsor dhe shumë i thjeshtë, aqsa dhe komishën ti e kishtë pahekurosur. Por përsëri indiante dhe duke pasur parasysh që gruaja ti ndoshta ka ndonjë profesion të rëndë dhe ndoshta ka rastisur që edhe punëtorja ose ndihmësia ti jetë në pushim. Lere fare, përfundoi leksioni mahnitës, ishte aq i thukt, konkret, pragmatik dhe i selektuar mbi çështjet që duhet të dinim. Tash me vete, do i përplas duart me fuqinë më të madhe se në fund të fundit kisha kohë pa dëgjuar një pedagog të tillë. Sa po i dhash një flat kësa ideje, dëgjova ca të trokitura të forta në tavolina të amfiteatrit. Se dia se përse mirë po bëra dhe unë ashtu si që bënte turma. Mirë, me gjitha të me rike që nuk mund atë japë atë aplauz profës. Në fakt, a i nuk ishtë mbetur duar thatë, sepse të trokiturat në bankat e amfiteatrit ishtë mënyre falemderimin dhe profesorët. Dhe aplauza ishte diçka ofendim, që nuk përdoreshte për çështje akademike. Një mëngjes përplot me diell, u zgjova e ika për të zyra civile. Është një ndodhje që mua më ka ndodhur, realisht më ka prekur. Dhe po shfrytëzoj rastin që ta lexoj. Dorëzova dokumentat e poprisja. Të pyet zotriu punojnë si për nacionalitetin, e ti me plot gojë i thua atë që je. Të vjen po ky zotri që e kryen të punën me përkushtim, që të mos ja ham hakun, dhe të thotë që ti nuk je ajo që je, sepse pasaporta jote flet ndryshe. Po ju thash pra, ajo pasaport dhe ai vend, dhe unë duhet i falë ata njerëz, jo vetëm për çështje pasaporte, identiteti, padrejtësie, varësie, shtypje dhe varfërie, por dhe për atë që kur nuk ditën të mbështesin qytetarinë e atij vendi të vogël, sepse kur nuk ditën të japin motiv gjeneratës paraprake kësaj gjenerate, por besa dhe asaj që po vjen. Nuk kam kënaqësi se ti jesh krenar për atë që je. Të kesh kënaqësinë të prezantosh shtetin nga jeni ndofta dhe pa përkrahje në atyre, por me mbështetjen e një rinie që në sqep ka ideale të tjera për ardhmërinë. Që të prezentoja unë e shkreta. Për atë vënd, e dini që nuk jam djerë kur më entuziaste se në momentin kur dëgjova profesorin që tha në vendin ton, eksporti është më i madhë se sa importi. E shkreta isha mësuar që veshtemi të dëgjoni vetëm frazën importi dy herë më i madhë se sa eksporti. Dola nga zyra, e më dhe fosur nga një realitet i hidhur dhe për të mos ju gënyer, ju afuta një të shartë gjithë atyre një shartë të ëmbël normalisht, gjithë atyre që quajnë veten pushtetar tek ai vendi. E dua. Sido që të jetë, është vendi. E duam pra. Artina ishte një shkrim shumë i bukur, në fakt kjo është më e mira që ke mund të bësh, të marrish, domethënë shënime për atë që ke përjetuar atje. Kjo e dyta ishte sa të pak e dhimbshme, por mi gjitha shumë mirë theksuam. Është si është përsëri e duam. Realisht po. Edhe pse normalisht tek neve gjërat nuk funksionojnë ashtu siç duhet, megjithatë jemi një vend në zhvillim dhe unë në këtë pjesë nuk jam pesimiste, jam shumë optimiste që neve do të arrijmë sepse realisht kemi një gjeneratë, pa ku unë kam moshatar, kolegë të cilët janë të vullnetshëm ndaj vizionit të tyre, ideve të tyre, janë njerëz shumë ndjehapur dhe janë realisht njerëz të cilët mund të ndryshojnë diçka. Po, ne shpresojmë për një të ardhme shumë më të mirë dhe shumë më të ndritur. Patjetër. Fakt jemi ne të rinj që duhet të bëjmë ndryshimet. Në këtë drejtje. Flasim pak për çështjen sërish, domethënë jemi tek çështja e të studiuarit jashtë vendit. Ka qenë sfidë në vete të jetosh jashtë familjes, larg familjes, jashtë vendit?
Realisht ka qenë, sepse dhe neve familjarisht jemi njerëz të cilët qëndrojmë shumë pranë njëri tjetrit. Dhe ka qenë për mua sfidë. Megjithatë, unë kam qenë shumë e vendosur në atë që kam dashur të arrij. E kam ditur që është një eksperiencë që do të jetë shumë e vënd tek mua. Dhe prandaj kam pasur motiv dhe vullnet të jashtëzakonshëm. Jeta studentore, siç e cekëm dhe më herët, është diçka e pakrahasueshme. Unë kam qëndruar në konvikt, kam qëndruar vetëm dhe jam përballur me shumë gjëra të cilat ndoshta më kanë forcuar si në aspekt personal, social, profesional dhe gjëra të tjera. Do doja që të cekja një moment shumë të rëndësishëm. Në kohën kur unë qëndroja në konvikt, i kisha komshi një vajzë që sa herë që përshëndesja, më përshëndetë me kokë ullur dhe më zgjonte kureshtje se pse ndodhë kjo gjë. Me gjitha të takova një ditë tjetër dhe vërejta që ajo ishte e verbër. Realisht jetonte vetëm në konvikt, studionte dhe ishte e verbër, nuk ishte mundësi, do thoja ashtu si që kisha mundësi unë dhe do shta kishte vullnet dhe më të madhë se sa unë. Ajo ka qenë një motiv dhe një ndjenjë e jashtëzakonshme që ma ka dhënë, sa herë që jemi takuar. Unë jetoja në katë të tretë, kurse ajo në katë të katërt, dhe paramendoj çdo ditë e ecësh katër palë shkallë, pasy, por me një shpirt të madh. Ka qenë një motiv i jashtëzakonshëm për mua, dhe përkundrejt asaj që jetonte vetëm, dhe realisht këtë shembull e tregoj kudo që jam, sepse ka qenë një shembull i jashtëzakonshëm për mua. Po, Artina, kur jemi tek çështja e shoqërisë, tek çështja e kësaj përshëndetjeje që e theksove, më intereson pak më tepër shoqëria, domethënë atje, apo studentët që studionin së bashku me juve. Ishin në mendjem dhe ignorant që nuk guxosh të flasësh dy herë, apo ishin të ëmbël të dashur në komunikime sipër? Realisht, studentët ishin, ose më mirë thënë, shoqëria normalisht i kishte një mentalitet tjetër. Ata ishin shumë të drejtë, shumë të rregullt, shumë ndihmues. Më thënë, në qëfëse ti ndalej dhe kërkoj e ndim, ato ndalej të ndimojnë dhe nuk presin që ti thuash faleminderit, sepse e ndjenë si obligim moral dhe shoqëror të ndimojnë. Dhe kjo gjë ishte ajo që më pëlqente të jashtëzakonisht. Për kundrejt asaj që studentë, neve kemi qendi kundrejt 100 studentë të Erasmusit dhe kemi funksionuar bashkë gjithmonë dhe realisht kemi pas relacione shumë të mira. Unë nuk jam pasuruar vetëm në aspekt profesional, por edhe në aspekt shoqëror, sepse tani më kam shoqëri pothuajse nga gjithë vendet europiane. Kemi kaluar shumë mirë, kemi pas shumë respekt, tolerancë në njëri tjetrit, përkundrejt stereotipeve që mund të ekzistojnë, kemi qenë shumë të hapur dhe realisht kemi dashur që të hudhim poshtë gjitha ato stereotipe të cilat janë krijuar për njerëzit, sepse fundja nuk ka dallime në mes njerëzive. Të gjithë jemi qenie humane, të gjithë jemi qenie me intelekt, të gjithë mund të funksionojmë në mënyrë të përkryer duke i ndihmuar njëri tjetrit. Po, Artina, cili në fakt është opinioni juaj? Duhet të rritë tanë të studion jashta shtetit dhe të vazhdojnë të jetojnë atje pas i ti mbarojnë studimet, sepse djetë standardet jetësore apo sistemi jetësor ju jep më te për të ardhura, apo duhet të kthehen në vendlinjët që të investojnë në vendlinjën e tyre? Shive, kjo është më te për një zgjidhje personale, është individuale, varësisht nga njeri ju dhe studenti. Mi gjitha të personalisht për mua, unë do të kisha dashur që të eksploroj, të marrë eksperiencat të ndryshme për periuda kore jo shumë të gjata dhe për sëri të këthejmë në vendin tim. Sepse nuk duat të tingullojnë ndoshta patriote, me gjitha të vendion ka nevoj për njerës, ka nevoj për eksperiencat të reja, ka nevoj për të rinjit të cilët janë të trajnuar në një sistem ndoshta më të mirë fillë se sa kjo që kemi këtu dhe pse mos vim dhe t'ju ndihmojmë këtyre njerëzve. Në qofë se ne nuk bëjmë për vendin tonë, kush do të bëj? Që unë jam e mendimi që duhet të këthemi, por normalisht që kushte dhe gjithë shka tjetër bëjnë që një shumicë e madhe e studentëve të largohen nga vendi dhe shpresojmë që ndoshta do të shohim dashurisht me që të këthehen. Po, fakt Artina, kam pasur edhe personazhe të tjerë cilët kanë studiuar jashtë vendit edhe në pyetjen e njëjtë, do me thënë që ta parashtrova edhe ty, gjithmonë kanë pasur të njëjtën përgjigje dhe thonin që kjo grimcë inteligjence që e kemi këtu edhe kjo të na largohet, atë çfarë do na ngel neve në këtë shtet? Do të thonë ndryshimi fillon nga pikërisht kjo grimcë e inteligjencës, kushtimisht thënë. Është vërtet. Ndojë është më se e drejtë, sepse ti jetosh atje, hyn atë rutinën e tyre dhe sheh që gjithçka funksionon në rregull dhe kush do të ikë nga rregullësia. Sigurisht. Megjithatë, ndonjëherë vizioni dhe qëllimi i njeriu duhet të mposh kënaqësitë.
neve duhet normalisht të kthehemi dhe të bëjmë ndryshimin, sepse fundja, thash, gjitha autoritet që kemi si student duhet të shpërblehet në një farë lloj mënyre. Kështu që shpresoj që një ditë që të kontribuojmë dhe neve. Për vendin tonë, po. Ardina, për të marrë, do me thënë, vendimet, besoj që je pak ere ende për të marrë vendime e kokë më vete, nëse mund të quhet. Sigurisht që ke biseduar edhe me prindrit, kur ke vendosur të studiosh për një semestër jashtë vendit, cili ka qenë reagimi i tyre? Realisht, unë ju kam treguar në fillim që jam duke aplikuar për exchange student. Kanë qenë në regull, thënë kushtimisht, me gjitha të. Në momentin që kam treguar se jam pranuar, thënë të drejton, kanë qenë pak skeptik, me gjitha të prinderit e mi gjithmonë kanë qenë për kraje ime më e madhe. Ato kanë parë që unë kam qenë shumë e vendosur për këtë gjë, dhe realisht më kanë mbështetur. Unë realisht kam qenë shumë e vendosur për këtë gjë, sepse kam pas një loj udhëtimi tim të ri, që do të më sjellë shumë të reja. Prandaj ato gjithmonë kanë qenë mbështetës dhe falemderoj për përkrahje, jo vetëm të tyre, por të gjithë familjarëve të mi që më kanë qëndruar që gjithë kohës pranë dhe më kanë mbështetur. Po, Vaktartina, për të biseduar, për të bashkëbiseduar me një vajzë kaq të re dhe me një oratori kaq të jashtëzakonshme, është vërtet një kënaqësi dhe privilegj. Kështu që edhe njëherë theksoj privilegjet që të kemi në emisionin tonë. Faleminderit. Dim që je përzgjedhur edhe për si oratore më e mirë. Mund të na thuash pak për një përzgjedhje të tillë, të na shpjegosh pak më tepër në këtë drejtje? Është e vërtet. Vitin që kaloi, në 2015-ën, unë u zgjodha, faktikisht mora vendin e parë në konkurs të oratorisë, i cili është organizuar nga Lëvizja Europiane në Republikën e Maqedonisë, ku në konkurs kanë marrë pjesë dikun rreth 8 universitete të Republikës së Maqedonisë, duke përfshirë Universitetin e Kiril dhe Metodi, Goce Delchev, më pas Universitetin e Tetovës, American College, Fon University, Universitetin e Evropës Juglindore dhe njësër universitetet tjera private dhe publike. Unë pata fatin që të marrë vendin e parë, jam ndjerë realisht shumë e privilegjuar dhe jam mirë njose. Do doja, kam cek dhe njerë, por do doja përsëri të falemderoj profesoreshën e gjuhës Shqipe në Universitetin e Evropës Juglindore, profesoreshën Meral, e cila më ka ndihmuar dhe më ka dhe një motiv të jashtëzakonshëm. Kështu që ishtë një eksperiencë shumë e mirë për mua dhe më ka dhe në satisfakcion. Pa, në fakt, kur kanë njerëzit, të me thënë, personajt të ftuar në emisione, apo personalitetet, një oratori kaq të mirë fillt, neve me njerë në shkon dërmend të ajo thënja që me siguri lezon shumë. Në fakt, unë jam shumë e bindur që Ardina nuk shkon të flej pa lexuar disa nga libri, apo romani, dhe me thënë i randës, sa realisht të lezoni edhe cilët janë titujt ose autorët tuaj të preferuar? Realisht mundohem që të lezoj, sepse besoj që njeri u duhet, gjdo dit duhet të marrë një uri të reja, sepse në gjofë se nuk merë atëherë, mu them që paka shumë është i vdekur. Mundohem dhe unë që të lezoj. Realisht më pëlqenë më shumë librat psikologjik, filozofik. Realisht një ndër libra që më ka pëlqenë më shumë është e autorit Scott Peck, Rruga në cilën rrallë shkohet. Kote fundit më pëlqenë dhe shkrimet e Elif Shafak. Mirë po momentalisht jam duke lexuar një libër që ka emrin Nudge në gjuhën angleze, shkruar nga Richard Taylor dhe Sunstein. Është një libër në të cilin flitet për mënyrën e të vendosurit dhe aspektin psikologjik se si njeri u funksionon realisht, si bëhet vendimarrja, çfarë motivon njeriun. Do të thënë shpeshherë neve na duket sikur se gjithçka është instinktive, mirë po gjithçka ka një lloj shpjegimi. Dhe realisht vetë fjala nudge në anglisht nën kupton të kesh forcën që të bindesh ose të influencosh dikë. Duke mos, do të thënë përfshir koncepti negativ të kësaj, dhe më thënë të jesh i sinqert, transparent dhe të influencosh për mirë, dika. Dhe besoj është një libër që mua më ka përmbushur shumë. Po, në fakt, Artina, kam përshtypjen që kohën e fundit ky hovi, ky vrulli i rrjeteve sociale, konkretisht i zhvillimit të teknologjisë, sa do pak librin e ka sfiduar në një mënyrë, do më thënë janë dy këndvështrime tani, mendoni që teknologjia, do më thënë njëri e të njëti mendim, që teknologjia sa do pak edhe librin apo leximin e ka sfiduar ose janë?
Realisht kam pasur një temë në universitet, që kemi diskutuar në qoftë se temë në mes të iBook dhe librit të thjesht. Normalisht që teknologjia bën të vetën dhe është shumë sfiduese ndaj çfarë do lloj qoftë thon vlere, mirëpo megjithasaj, megjithatë, në qoftë se neve mundohemi që të shfrytëzojmë teknologjinë në mënyrë të mirë, të mundshme, në mënyrë të kontrolluar, për atë që neve na nevojitet dhe duke mos e tepruar, unë jam e bindur që ajo nuk shkakton gjë tjetër përveç se ndihmës ndaj neve, edhe pse neve sot teknologjinë e kemi nevojë, nuk do ta quaj domosdoshmëri, mirë po nevojë. Dhe në këtë lloj teme unë kam cituar një thënie të autorit tonë të njohur Recep Qosja. Kam pas fatin që të jem në prezentim të ditarit të tij, faktikisht një set ditarësh, dhe më pëlqeu fakti se pyetjen që i shtronin se pse këtë gjë e bëre përpara vdekjes tënde, ai kthente një përgjigje që realisht ishte shumë reale, aktuale, dhe thonte që unë e di që nesër pas nesër ndoshta dhe nuk do të lexohen librat e mi, sepse do të vijë një kohë kur nuk do të ekzistojë fleta. Gjithçka do të jetë teknologji. Prandaj dua që ta ndiej atë euforinë dhe t'u ofroj njerëzve këto ditar. Unë besoj që nuk ka gjë më të mirë kur merr librin, lexon dhe ajo fleta të jep ndjesi, të më thënë të jep motiv. Nuk jam kundër dhe teknologjisë dhe iBooking, por me gjitha të është ndryshe kur me librin në dorë, lexon, nuk e di, të jep një ndjesi ndryshe. Po edhe jo vetë prekja e fletës të jep një ndjesi ndryshe, një emocion ndryshe. Absolutisht. Që nuk mund të ta jep teknologjia pa dyshim. Po. Artina, unë do kisha dashur që të vazhdojmë bisedën tonë, sepse besoj se edhe shikuesit kanë përfituar shumë nga kjo bisedë, nga këto përvoja tua jashtë shtetit, por ja që në efekt të kohës do duhet, domethënë ta përmbyllim intervistën, cila do të ishte porosia jote për në fund. A me thënë të drejtën, ndoshta vure pak të në sikletë, nga shkaku që unë nuk kam në një background shumë të madhe të japë në një porozit të madhe, me gjitha të do të doja që të apeloj të këtë gjithë bashkë moshatarët e mi, studentët, qoftë edhe fëmit të cilët janë në shkollë fillore, në shkollë të mesme, të kap këtë brezin e ri, që gjithmonë të jenë në të jenë të vendosur, të kenë një lloj caku, të kenë qëllimet e tyre dhe pavarësisht të gjitha faktoreve të jashtëm dhe pengesave që mund të hasin në vend, të jenë të vendosur, sepse ndonjëherë dhe kushtet nuk mund të jenë aq të mira, por vullneti dhe tendenca që të arrish diçka është më e fuqishme se sa kushtet. Shpeshherë fuqia njerëzore nuk njeh kufi. Dhe njeri u ka fuqi të jashtëzakonshme dhe mund të bëjë gjithçka. Prandaj kur mos të ndalen dhe përkrah gjithë pengesave, gjithmonë të jenë të fortë, të punojnë atë që duan, të promovojnë mirësi, paqe dhe thjesht të jetojnë të lumtur dhe vetvetja. Do të them padyshim për të realizuar ëndrat tona duhet që të zgjohemi mbi gjitha. Patjetër. Atina, faleminderit shumë që na nderove me prezencën, ishte kënaqësi. Faleminderit edhe ty Ariana për ftesën dhe shpresoj që të takohemi përsëri. Padyshim, faleminderit, suksese shumë në studime. Shumë faleminderit. Pra të nderuar, ka qenë kjo rubrika me të ftuarën. Ju vazhdoni dhe më tutje me pas mëngjesit.